nështë ta kritikan që në mundu më bo njerës ka qenë, pse s'po premton diçka që është, si me thonë, premton diçka që pak ma masive diçka, dhe naj tramvaja, naj tren elektrika, diçka t'il. Edhe këmë thonë jo bre se na këtu në Prishtinë që s'di sa jem të i përbi edhe, si me thonë, jashtëzakonisht po na del keq. Po votojmë, jashtëzakonisht, po votojmë, nësë të këna votu do projekte që asnjë së realizu. Asnjë së realizu. Dhe na këna met ku? Na këna met t'i ski uj, mu më kanal në poshtë në këtash, më kanal një doktoresh, më ka thonë, vërtet, e kom pi një kafe me të, më ka pyet diçka për shëndetësi dhe për spitalin e Prishtinës, edhe ma shprej brengën, tha, kthena për ginekologjisë, to natën ku punu, kujdestari, kthena në shtëpi s'kam ujë. Tash, në vitin 2025, ne jemi qëtu, ne dalim derë dhe ekziston mundësia që fëmija jonë, ose vetë ne, kemi një fobi të adhemi për qenë vendacak, ndoshta ata nuk përna sulmojnë gjithë, po kemi një fobi për qenë vendacak dhe nuk njemi të lirë me dalë. Unë kom pas vetë vajzën e vogël, që këthy për shkollës, dhe ka qenë një qenë për para, edhe o desh me dalë me marë. Pra në vitin 2022, 23, 24, vitin 2025 me full për qenë vendacak, me full për ujë, me full për, si me thonë, për tretuare nuk kanë ka me ecë njerëz. Nuk e ki keq, veç të regom që shë zhidh ujnë. Sa pare vynë, ku duhet me intervenu, a metet që kjo fabrika, duhet më ndërtu diçka e re, edhe amshenet për një mandat. Qka ti investon është investon në infrastrukturë.